Kate u rrit nga ngjyshja e saj. Baba i saj braktisi me njëherë pas lindjes së saj, ndërsa nëna kërkonte vazhdimisht një burr të ri dhe nuk jetonte me ta. Pas diplomimit në shkollë të mesme, Kate filloi punë si arkëtare në një supermarket. Stanley erdhi me fluturim për një udhëtim biznesi në qytetin e tyre të vogël dhe ata u takuan kur ai pati probleme me pagesën e blerjeve. Kate e ndihmoi. Në fund të turnit të saj, ai u kthye për të shlyer borxhin dhe e shoqëroi në shtëpi. Stanley ishte i pjekur dhe i shoqërueshëm, ndërsa Kate ishte shumë e re. Stanley fluturonte shpesh për të parë dhe një herë e mori me vete. Kate ishte e ankthshme të largohej nga qyteti i saj sepse motra e saj më e vogël, Susan, po qëndronte aty. Gjyshja kishte vdekur një vit më parë dhe Kate ishte kujdesur për Susan gjatë gjithë kësaj kohe, edhe pse ishte vetëm 2 vjet më e madhe. Më në fund, Kate vendosi se do të kontrollonte atë nëpërmjet telefonit. Pas dasmës, Stanley dhe Kate jetuan qetësisht dhe paqësisht për disa vjet. Dhe pasaj papritur, ai u largua pa shpjegim, duke dërguar vetëm një mesazh se ishte dashuruar jashtë dhe po largohej. Ky lajm e tronditi Kate dhe gjëja e parë që bëri ishte të telefononte motrën e saj për të ndarë telashet me të. Gjatë bisedës, Kate i tregoi motrës për atë që ndodhi në familjen e saj, por për ndonjë arsye Susan nuk donte ta dëgjonte, duke u ankuar për sasinë e madhe të punës dhe dëshirën për të fjetur. Pas varjes së telefonit, Kate filloi të mendonte se çfarë të bënte më pas. Ishte me fat që kishte fituar një profesion gjatë martesës së saj, pavarësisht kundërshtimeve të Stanleyt. Puna e saj në bibliotekë ishte qenë burimi vetëm i kënaqësisë, dhe tani ishte burimi vetëm i jetesës. Atje ajo takoi Marian, me të cilën mund të ndante gjithmonë mendimet e saj dhe që e dinte se do ta mbështeste. Kaloi një muaj dhe Marina filloi të aftonte Katein jashtë pas pune në kafene, parqe ose për shëtitje. Një ditë ato shkuan në festën e ditëlindjes së një të njohurit të saj. Kate hezitoi fillimisht, por Marina arriti ta bindte të shkonte. Festa ishte argëtuese dhe e rehatshme dhe atje ato takuan 2 djemë të quajtur Matthew dhe Andrew. Kate me njëherë i pëlqeu Matthew dhe ai kaloi gjithë mbrëmjen duke e kurorzuar. Për herë të parë që pas ndarjes nga burri i saj, ajo donte të kishte pak argëtim, pa kujdes. Andrew nga ana tjetër ju afrua Marinës. Pas festës të 4 shëtitën pak në qytet natën, pastaj u nda në çifte dhe Matthew e shoqëroi Kate në shtëpi. Jashtë ishte tashmë tetor dhe e reja po nxehej. Matthew vendosi të ngronte duart e saj në frymën e tij dhe tërhoqi pranë vetes, duke puthur butësisht. Kate ishte pak e hutuar, por ai shikoi me kujdes pas kësaj, duke premtuar se do ta telefononte. Kate e shikoi të largohej me pak keqardhje, duke mos dashur që ai të largohej kaq shpejt, sepse ishte shumë i mirë me të. Kaloi një javë dhe Matthew kur nuk telefonoi, duke lënë Katein të mërzitur. Marina, e cila po kishte një lidhje me Andrew, premtoi të zbulonte çfarë ndodhi. Rezultoi se Matthew ishte shumë i sëmur. Një mbrëmje Matthew po ecte përgjatë shëtitorës nga puna dhe pa një djalë rreth 10 vjeç duke kërcyer mbi akullin e holl. Matthew donte të bërtiste që djali të largohej nga lumi, por akulli u thye dhe djali filloi të fundosej. Matthew vrapoi poshtë te lumi dhe kërceu në ujë për të shpëtuar djalin. Kalimtarët e mbështollën djalin me çfarë mundën dhe e çuan në shtëpi. Sa për Matthew, ai mori një ftoje të rënë në rrobat e lagura dhe përfundoi në spital me pneumoni. Kate vizitoi Matthew në spital dhe e kontrolloi çdo ditë. Far kujdesit mjekësor dhe shqetësimit të Kate, burri u shërua shpejt. Ata festuan natën e vitit të ri bashkë në shtëpinë e Matthews. Marina dhe Andrew erdhën t'i vizitonin dhe festa ishte argëtuese. Disa ditë më vonë, ndërsa ishte në dyqan, Matthew pa të njëjtin djalë që kishte shpëtuar nga lumi. Burri e thirri dhe pyeti nëse e njohu dhe pse ishte i trishtuar. Tom, ky ishte emri i djalit, duke mos mundur të mbante lotët, tha se do të vendose në jetimore sepse gjyshja e tij kishte rënë në kujdes intensiv dhe prindërit e tij kishin vdekur në një aksident 2 vjet më parë. Matthew me njëherë e çoi Tomin në shtëpinë e tij dhe Kate, e cila e dinte sa e trishtueshme ishte të rriteshe pa prindër, e pëlqeu djalin me njëherë. Pas një hezitimi të vogël, Matthew i ofroi Kate's të birsonin Tom. Kate u befasua, por tha se askush nuk do t'ua jepte djalin sepse nuk ishin të martuar. Pa hezitim, Matthew i propozoi Kate dhe ajo pranoi. Dasma ishte zhurmshme dhe argëtuese dhe Kate ishte më e lumtura. E vetmja keqardhje ishte se motra e saj nuk erdhi.
Ata ishin larguar shumë nga njëra tjetra dhe Susan madje i kishte kërkuar Kate të mos e telefononte sepse secila ka jetën e vet. Një muaj pas dasmës, Matthew dhe Kate byrsuan zyrtarisht Tom. Gjyshja e tij vdiq dhe djali qëndroi vetëm disa javë në jetimore. Vetëm disa muaj më vonë, Kate kuptoi se ishte shtatzën. Në kohën e duhur, ajo lindi një vajzë. Motra e saj ende nuk i përgjigjej telefonatave të Kate. Kështu kaluan dhe disa vjet të tjerë. Kate dhe Matthew po rrisnin 2 fëmijë, punonin dhe gjithçka po shkonte mirë. Një ditë, ndërsa po shkonin në një festë ditëlindje për një shok, telefoni ra. Tha se ishte një polic nga departamenti i shërbimeve për të mitur në qytetin e Kate. Ai tha se Kate duhet të merrte fëmijët e motrës së saj dhe se ajo kishte vdekur gjatë lindjes. Kate u trondit sepse nuk dinte asgjë dhe nuk kishte kontakt me motrën. Kur pyeti për baban e fëmijës, i thanë se ai e kishte lënë Susan ndërsa ishte ende shtatzën. Por më tepër, ata nuk ishin të martuar dhe tani vetëm Kate mund t'i shpëtonte fëmijët nga jetimorja. Lotët i rritnin nga sytë e Kate, ajo u lëriti se do t'i merrte fëmijët. Të njëjtën ditë, Kate fluturoi për të marrë pjesë në varrim dhe për të marrë nipërit. Matthew ishte aty për të mbështetur vendimin e gruas së tij për t'i marrë fëmijët në familjen e tyre. Në varrim, Kate mësoi të vërtetën e tmerrshme nga shoqja e motrës. Stanley, ish burri i saj, kishte shkuar te Susan. Kate u trondit nga ajo që dëgjoi. Gruaja kujtoi se si motra vizitonte dhe bisedonte me Stanleyn, por ajo nuk i kishte kushtuar vëmendje. Pas varrimit, Kate mori bebi nga reparti lindjeve dhe Matthew solli vajzën 5 vjeçare nga jetimorja. Kate përqafoi nipërit e saj, pasi ata ishin familja më e afërt që kishte. Ajo e fali motrën e saj, e cila donte vetëm të ishte lumtur, dhe nëse kjo do të thoshte të shpërfillte lumturinë e motrës së saj.